është sulmuar ambasada e maqtonis në Prishtin me kokte i Molitovi rrëth mesnate, nërsa nuk ka pasur të lënduar ose dëmë me materiale. Policia dyshon se kanë qenë tre persona në një vetur të bartë të tipit jota, nërsa e timët për astin po vazhdojnë. Komunikimi me përfajtësues të ambasadas maqtonase ka qenë një pamundur, nërsa tash i objekti përruen nga policia e Kosovës, trasmeton këtë vë. Sulmi është dënuar nga Ministria e Punve të Jashme të Kosovës dhe Majstonis, presidentja e Kosovës ati Jahjaga dhe partit politike të vendit, të cilët kërkon që kryersit e këti aktit të ullën të dalin para drejtsis.